Banor të tre fshatrave në njësinë administrative KOMSI në bashkinë e Matit protestuan këtë të martë ndaj firmës ndërtuese të një HEC-i, e cila sipas tyre ka dëmtuar veprën e marrjes së ujit vaditës. Banorët e këtyre fshatrave thanë se dëmtimi i veprës së marrjes I kalon ata me gjysmën e sasisë së ujit, e cila është e pamjaftueshme për 130 hektar tokë bujësore. Banorët u ankuan se nuk është bërë asnjë konsultim me ta nga ana e firmës, e cila ka ndërtuar një depozit për të ndarë ujin vaditës për katër fshatra, tre të cilët janë në një linjë e një tjetër në linjën tjetër. Banorët e fshatrave Gërman, Kodërçerre dhe Mjedh kërkojnë që firma të ulet me ta dhe ta zgjidhë këtë problem, në të kundër do të përshkallëzojnë protestat e tyre deri në shkatërrim të investimit të bërë nga ana e firmës. Si shifet nga pamjet këtu, është dëmtu vepra e marrjes së ujit vaditës të tre fshatrave. Vaditën rreth mbi 230 hektar tokë. Fshatarët e ti pozihen njëri me tjetrin, për fajin e firmës që ka prish këto rrjetin e marrjes së ujit vaditës. Ne kërkojmë ballafaqim me firmën, e kemi ardhur, pezullojmë firmën që të mos punojë më deri në ballafaqim. Në ballafaqim populli të shtrojë problemet e vetë me to. Kontrata ka qenë me mos prek në ujë vaditës në dam të vise poshtë. Ka qenë vetëm nash. A jak me vërtet ka vënë këtu? Me ko ka bo bisetime që si ta vëjmë, si ta lejmë këtu? Nuk ka. S'ko kanë të këtu me njëri, s'ka morë komision. Aja ka vënë si mas interesit që I levërdis ati. Ne kena një mendim, dvi firma Lala të balafaqohet me ne këtu, e na mos e ne nuk dhe I përzullojmë punimet. Dhe kushti dytë, dvi dhe ka tha këtë katonin, dëmë shpërblej katonin. Ne nuk dhe të lëvizim prej këtu, për dhe e sa firma të vi dhe të konsultojt me ne dhe të ndërtoj ashton siq ka qanë. Këtu përpunojt pa drejtsisht, përpunojt jashtë regullojt, ndryshe veprojt me letra, ndryshe veprojt praktikisht. Këto shifet edhe me si. Ne nuk morim sasin e ujt I vdajtë ashen, ne tam ne vijës, ujt e ki pas aty. Jo vija, urdo vija kështë ka, drejt. Vija e vjetër, e gjithë shatit. Ta një s'ka pa, e ka futë tonë, për të shqyt ujt, një leqe e KOMSI-s, një tupë e cënë, me në diametrë, bashkë me një katonë, 10 familje, me 200 familje të fshatit, janë të barabartë këtë magazina, këtë depozita që kanë bërë. Pra kjo është një padrejtësi, dëmi nxjerë sytë popullit, kjo firma që ka bërë punimet jashtë rregullave, jashtë normave, ne jemi unë për vete si person. Edhe këtë popull me këtu janë tepër të shqetësuar. Janë shumë të shqetësuar për këtë punë. Të vijë të bisedojmë, të shtrohemi këtu. Gjithashtu banorët ngritën edhe shqetësimin e ujit të pishëm, I cili sipas tyre duhet kontrolluar nëse është I konsumueshëm apo jo.